Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده فصلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه الى يوم الدين وبعد فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى wa khaira l-hedi hedi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam wa sharra l-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar Falëndërimet i takojnë vetëm Allahut të madhruar, vetëm atë falëndërojmë dhe vetëm prej ti në dihim dhe falje kërkojmë, pa që jam shira bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit profetin Muhammed sallallahu aleyhi wa sallem për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjitha të besimtar që me besnikri e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pas taj të ndërshëm vlazën besimtar, dhe javën e kaluar ishim së bashku me një prej mkateve, me një prej gjënaheve të më dha dhe të kapshme. ishëm së bashku dhe u njoftuam për së afërmi se çfarë do të thot i moraliteti apo zinaja apo kurvëria. Dhe vërtet në atë vend ku përhapet i moraliteti në atë vend është përhapur e zeza. Dhe a vend për balët me pasoja katastrofale. Ndërsa, sot insha ta Allah ta'ala, së bashku do t'jemi me pjesën e dytë të kësaj ligjerate, e që është shkacet rrugët të cilat të qojnë tek imoraliteti, tek zinaja. Shdo njeri i cili është balafaquar me këtë gjënat të këpshëm, Çdo njeri i cili është ballafaquar me këtë gjëna të madh, din të tregon xherë dhe xhat se cilat rrugë kanë përcjell atë dhe e kanë çuar deri tek zinaja apo imoraliteti. Mirpo alhamdulillah, jo të gjithë njerëzit kanë rënë në këtë gjëna të kopshëm. Jo të gjithë njerëzit muslimanë kanë provuar këtë gjëna shkatrrues. Dhe për shkak se ata nuk kanë informacioneve për balën që do ditë, me rëzicet të cilat mund të qojnë tek imoraliteti zinaja, është e arsyshme të njoftohemi cilat jenë rrugët me të lehta që qoj njeriun me bo zina imoralitet. Shkacet apo rrugët që qoj njeriun ka imoraliteti zinaja jenë të shumëta, mirë po duke u bazuar në thanjet e Allahut, dhe duke u bazuar në thanjet e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemi mbledh disa nga rrugët apo shkaqet që çojnë në imoralitet, në zinë. Shkaku i parë piknisja për në imoralitet është shikimi i ndaluar. Pra rruga më e keqe dhe më e rrezikshme e cila të qënë në imoralitet është shikimi. Prandaj, Allahu të barek e në dy ajete kuranore, o drejtohet në njerin ajet kuranor besimtarve, me shkuj, dhe në ajetin tjetër kuranor, o drejtohet besimtareve femra. Dhe mesajji është i qartë. Thëtë Allahu të ala, Kullil mu'minine ja guddu min ebësarihim, Thuaju besimtarve që ta largojnë shikimin e tyre Thuaju ju, besimtarve që të ulin disa prej shikimeve të tyre wa jahfadhu furu gjehum dhe ti ruajnë ti mbrojnë organet e tyre gjenitale dhe li ke ezkale hum sepse kjo është më e pastër për ta Kjo është më e mirë për ta, Inna innallahe khabirun, bima jasnaun, se vërtet Allahu është mirë i informuar për atë që farë veprojnë njerëzit. Pra, na drejtohet Allahu ta'ala që ta ruajmë shikimin, që ta ulim shikimin, që ta mbrojmë shikimin prej harameve. po kështu ju drejtohet edhe gjinis femnore wa kull lil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahun thua ju edhe besimtarëve thua ju edhe besimtarëve që të ulin prej shikimeve të tyre dhe të ruajn organet e tyre dhe Allah subhanahu wa taala thot në këtë ayat kuranor të ulin prej shikimeve të tyre apo të ruajnë disa prej shikimeve të tyre. Çfarë do të thotë? Se ka shikime të cilat janë të lejuara edhe në gjinin e kundërt. Si që përmen një mëmë kur të biu dhe të tjerët, është obligative dhe e lejuar që në rast se ne gjykojmë në mes dy palve të shikojmë në ftyren e dëshmitares. Nëse një grua dëshmon, atëherë i lejohet gjykatësit ka diut musliman të shikon në fytyrën e dëshmitares. Po ashtu i lejohet punëdhënësit kur të bën marrveshjen kontratën me punëtoren e tij që ta shikojë atë dhe ta shikon atë a është ajo e cila i ka paraqitë edhe atë civin vet apo dokumentat e veta. Po ashtu i lejohet moslimanit që të shikon në ad të cilën ka për qëllim të atë. Sepse pa e shikue, nuk e din se që vajze po e fejon. Mirë po, nuk duhet të te i kalohen këto specifika apo këto që i vequam ne. Se dikush në emër të kësaj, pastaj i e pliri shikimit edhe shikon poshtë edhe lartë. Ndërsa shikimi si që thotë muslim e lënsari në disa vargjët të gjata, por ne i kemi shkpu disa të shkurtra, vërtet të shkatron. Dhe thotë i mundsova zemrës një shikim që të knacej me të syri im, dhe ajë për mua ishte vërtet të rishtim. Pra njeri ju ja mundsova zemrës vetëm një shikim që të knacej me të pak syri. Mirë po si që thotë muslim e lënsari mirë po thët, a shikim për mua ishte trishtim. Andaj, duhet me pas kujdes të mos e trishtojmë vetën tonë dhe të mos i bajmë pa drejtësi trupit tonë. Sepse Resulullahi sallallahu aleyhi wasallem ka përcaktuar qartë se sa shikime mund t'i i njeriu karshi gjinis së kondërt. Burri karshi gruës u huaj, apo gruja karshi burit huaj dhe në hadithin që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i drejtohet Aliut radhiyallahu anhu një krijese të pastër. Një njeri që më vonë do të jetë edhe kalif i muslimanëve pas vdekjes së Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I drejtohet atij që të marrin sim ata që janë nënte në devotshmëri dhe në detyri. Dhe i thot: O Ali, mos e pasosh shikimin tënd me shikimin tjetër sepse shikimi i parë është për ty, ndërsa i dyti nuk është për ty. Shikimi i parë pra është për ne, ndërsa shikimi po i dytë apo i tretë është kundër nesh, sepse ai nuk është i nevojshëm. As që është i preferuar, po për kundrazi është i ndaluar. Andaj duhet me pas kujdes vllazën, sepse shikimi është rruga apo piknisja drejt imoralitetit, drejt zinës. Po ashtu Resulullah sallallahu alejhi wasallam na tregon se çdo pjesë e trupit ban zina. Çdo pjesë e trupit i ekspozohet zinës, por duhet me i rujt ato. Dhe thot Resulullah sallallahu alejhi wasallam në hadithin që e shënon Imam al bukhariu dhe Imam Muslimi dhe të tjerët, "Inna Allahu kataba ala ibn Adam hazzahu min az-zina." edre ke dhalike la me halle. Allahu Gjeleshanuhu i ka përcaktuar birit të ademit në mënyrë të pa diskutuash me hisen apo pjesen e ti prej zinas. Dhe i përmenë cilat pjes tash mund të nënshtrohen apo mund të dërzohen zinas. Thotë Resulullah s.a.s. fe zinë al-ajnejn an -nadhar. Zinaja, prostitucion i syve është shikimin haram. E pastaj hadithi vazhdon, zinaja e vexë është me dëgjua haram. Zinaja e gojes është me folë në haram. E pastaj të durë dhe të kamve edhe gjitha pjesë të trupit, dhe në fund thëtë Resulullahi sallallahu aleyhi sallem, zemra e dëshiran ndërsa organi e vërtetën ose e përgënjështërën zinan. Ndërsa Ibnul Gjauzi, rahim e holla, ka thonë, dje vla musliman, se filimi i dashuris ma gjepse, arabisht i thuat e leshk, filimi i kësaj dashurie është konkretisht për shkak se nuk e ruim shikimin. Dhe thot kjo gjë është e rezikshme si për burrat, po ashtu është e rezikshme edhe për grat. Dhe thot rrezikshmëria kësaj është duke vërtetuar se shumë njerëz të devotshëm shumë, shumë njerëz fisnik kanë ranë dhe kanë humb në këtë rrugë. Pra njerëz të mirë, të sinqertë, të devotshëm kanë dështuar këtu sepse nuk kanë mundur me eruajt shikimin, andaj për shkak të mos ruajtjes së shikimit, për shkak të mos uljes së shikimit, sa e sa njerëz e kanë humbur devotshmërin, sa e sa njerëz e kanë humbur dëlirsin e tyre, sa e sa njerëz e kanë humbur edhe fen e tyre dhe kanë devijuar tërsesht nga feja runa zot nga devijimi i tij. Po ashtu një poet musliman në këtë kontekst shumë bukur i thur disa vargje dhe thotë ishte shkëmbimi i shikimit me shikim, a i cilin boli në zemrën ti me shkatërim. Pra te shikon, a jo të shikon, edhe zemrën ty të shkatërën. Pra shumë bukur e thëtë poeti, ishte shkëmbimi i shikimit me shikim, a i cilin në zemrë më boli shkatërim. Dhe el ishku është dashuria e cila i te i kalën normat e shëriatit, është dashuria e cila ka lënë runa zot në shirk, në adhurim. E si ndodh kjo? Të gjithë jemi dëshmitar se si shumë trinj vetreja në kohën e më hershme, po edhe në kohën e sotme, duke dashuruar një femër, duke dashur atë marrëzisht, e kalon edhe namazin. Mavon e kalon edhe agjerimin, Ma dhonë e kalon edhe gjumon edhe bajramet, sepse thote dashura është e ngritur, është intelektuale, është e rangu të lartë. A i në të fakt nuk ka rangi lartë, e rangi ullë, po si pas ti. Dhe për hirë të sa i kalon krejt, farzët e Allahu të barek e vëtë alë. Disa të tjirë, runa zëtë, përshkak të kësaj dashurie që i kalon normat e shëriati, normat e fesë, e kanë dënu veten me vrasje, e kanë myt veten. Gjithë ju kujtohen rastet e një pas njëshme që po ndodhin, po një rast për rasteve para disa viteve, një djali një qytetit atje një pjesë tjetër të Kosovës, në plajin e ulqinit njëftohet me një vajz një qytetit tjetër të Kosovës. Dhe atje dakordohen që të fejohen e me vonë dhe të martohen, edhe dashurohen marzish një anë me tjetërin. Sa so që 24 orë rin, han, pin, lahen edhe flajnë bashkë. Mirë po normal, kur të bëjsh zina, të bëjsh haram, ajo dashnia ka lënë. Na mos nuk e kemë për moment, ne kem e kemë dashurinë gjatë. Ne kem e kemë dashurinë gjatë, pra ta njeri u martohet edhe ka lënë 30, 40, 50, 60, 70 vite besnik, i që ndranë bashkë shortës, apo bashkë shortëja i që ndranë bashkë shortët. Dhe kur këthejet, ajo vajza kur në qytetin e vetë, ish mësuaj tash me jetën e vetë shfrenuar, e harron këtë djallin, këtë djallin vjen tash me lip dorën të baba i vajzës. Thoj, nuk ka problem, po du të me pyrët vajzën, thët jo. Po kemi dhonë fjallin, kemi dhonë besën, kështu thët, kemi pas një përjetim, një knatësit shkur, të thët është kryë, thët ti vazhde jetën të anon e timen. Që ka bon këtë djalli, këj shkreti, që kish adhuru këtë vajzën, e mer letër, edhe shkru në këtu testamentin e vetë kjo kështu ka ndodhë dhenin ton para 10 viteve ma shumë. Edhe e merë një litarë, në qytetin asaj Vajzes, del edhe e varë vetën litarë, edhe në gjithë këtu testamentin e budalës. Edhe thëtë, për shkakë thëtë, se nuk u realizua dashuria ime e jetës, thëtë, unë e për të thëtë e fleje edhe vetën time. O vlazen me fleju vetën, vetën për Allahun të bare këva ta ala lejotë por ka kësi njerë që i kanë të i kalu kufit, Pastaj, i të i kalojnë kufit se e mush krejt dhomen me postera, që kur të isha të runa zët, runa zët krejt lakuritësi, femna ose e njëta femen, por në pozicion edhe në profilet e ndryshme. E disa, disa e keni po nga dashuria e madhe, thët idhulli jam është ajo, në udhubila, e dëshmonë tekstualisht se po i bën shok Allahu te bareke Disa edhe bluzat këtu i kanë gjit me femna, këtu e kanë gjit një në nëmë, këtë tonën tjetën tjetër nëmë që shi duket femna, edhe mrape e kanë gjit, se tash me 5 euro po bëndë gjithë shka këtu në trup. E disa pe vizatën edhe këtu. Tatoje po bëndë harame. E disa, e disa thurin vargje, thurin poezi, e disa Kangë, ata kompozitorat që kompozojnë kangët edhe kangë bëjnë. Më um kujtuat për para, një kompozitor, sigurisht, jo i mirë, e ka shku një vargë edhe u pa të bo hitë në Kosovë. Një kangë që thot një vargë i saj. Hi e pluhur dhe të bëhem të më shkel një kambë e saj. A që ishë mara budal më bo hi e pluhur me të shkel kambë e një femnë. Kjo ka pashen hitë, kënë ishën edhe musliman, ka gja? Po, po. Andaj vlazen, hi e plohar për Allahun bëhna, ama për njëri ruzun të gjallë në ruzën të kësor, hi e plohar nuk bën me u bëhna. Vesh për Allahun të barak e vëtala. Kësi rastesh, mund me përmen edhe me dhjetra dhe me cindra, se si të rrit, e nga njëherë edhe të rejat vlazen bin, bin edhe në smundje, edhe kanë probleme pësticike dhe ka raste këto të rritë dhe të rejat që kërkojnë dihmen nga neuropsikiatri apo psikiatri apo nga hoxha. Dhe është bo si mod që të ashtu popullin ton, diçka si ti është mërzit shumë, apo në bënë hoxha rukje, me të ledzu kuran. Po hoxha i nderuar para se të bënë të rukje, mos me po punë biznis i rukjen, duhet me të marë, me të pyët, o vla i nderuar që po të preokupon? Edhone ka një herë, i marë, e marr një laps, aty jo si shkruan fetarish me apo ashtu, po ja marr emrin, e mbi emrin, datë lindje në shkollimin edhe e pës. Kur del problemi, s'ka problem, kur ju ky pej, pei, pei magjiva apo prej xhenve, po çka ka dashnia. Unë tha ti ja marr për filan vendi. E kum dash një vajzë këtu. Çe sa vitën studime me ta, tash unë po shkoj ajo po ata tin katon tonin zvis ose jam katon Unë jam qytetar e Prishtinës. Unë kushte në këm, tash të, të gjumi natën në komer. Buka në kom hahet, ujit në kom pihet. Tha çe jam bë kështu i zaft krejt. Kë ka nevoj për rukje Kë ka nevoj me i fol Me i kalzu ka rruga e mirë Edhe Me pas në i ba paksit fort Me ka përveshe edhe me thonet sa tje Lejma Lej të pralla Andaj shumë tri Por kanë probleme psichike Dhe problemi për niset Për shkak se jënë të mishnum Ndashonin ndaj Ndë një vajze Apo vajze ndashonin ndaj Ndë një djalit E djetar ka thonë, e tërkja që ndodh kështu, dhe në gjejshë me këto që i thamë, ndodh vetëm për shkak të dashuris, së dëbt edhe imanit të dëbt që kanë për Allahun të barek e vëtë ala. Shkaku i dytë që qënë në imoralitet, shkaku i dytë që qënë në zina, është përzirja, përzirja e burave edhe grave. Për para, Sa herë kemi pas raste kur e ka tradhtuar shoku shoku na miku miku na koishia koishin. Kur ose shumë rall, pse s'ka ndodh? E tash po ndodh. Se përpara burrat kanë ndajt me burra, gratë kanë ndajt me gra, e fëmit kanë ndajt me fëmit. E tash, a këtë kom shok të shpirtit, shok zemrës, në dhom, ndoshta, dhom të zemrës, e shtinë dhomë, ndoshta, jënë dhomë të nejes, për dhëmë dhomë të fjetis, Edhe çfarë po thonë ti sa, çaj besim kam në këtë edhe gruan e lëmë flajt me ta. O budall. Po çysh marrë çfarë besimi është ky marrë? Ky është besimi budallve. Nuk ka është besim ky i sinqert. Nuk ka është besimi i vërtet. Nuk ka është besimi i vërtet ky. Dhe nuk ndërtohet besimi kësi besimesh. Është budallakim me mendutim i lan antar të familjes, xhininë e kundërt, me nejtë me shokë me shokë aty. Do të më pas kujdes lazni Se kur po ndo pastaj Abre Hoxh, ma shtrajben 20 vjet kom hangar me ta kumpi. Po ai 20 vjet e ka pas plan ty me ta bëj çitan. Po si ka ardh rasti? Kur i ka ardh rasti. rasti momenti ka ndodh. Për ata Allahu xhaleshan hu ka përcaktuar masa preventive. Që të nalin nuk dlan hiç me shkon zinë. E cilat janë ato masa? Një ndërto është që të mos përzihen burrat edhe grat sepse përzirja e burave edhe grave e ka zanafilën e të gjitha të këqijave, e ka zanafilën e fatkecive, është prej shkacheve që e sjellë në dëshkimin e Allahut dhe është prej shkacheve që bën degradimin, ulljen e individit për dhe të shashnis. Sa njëz të më dhej jenë degradue, figura publike, figura të shkencës e të politikës janë degradue që s'ma lejon etika dhe koha se me përmen për që ty që po na ekspozoa në për media, qëfar që farë pisla që shpo bëjshin, e sa so jenë degradu për anjoni tjetrit, e sa so kanë në raposh për anjoni tjetrit për shkak se jenë përzi me gra, e pastaj taj të janë ngu zgru në e të boa si gjana shte liga. E pastaj taj vlazen, kur po përzien e burat edhe grat, po vjen edhe dheri tek denimet, po vrite njerëzit, Qka po thoi mediat? O vran për çka? Për punë të liga. Për çështje të ulta. Wallahi nuk kisha thonë që është punë e lig me të prek morali, me të prek nana, vajza apo gruaja apo dikush. Do të mbrojtë moralin, mirë po ti mos më lan rrugën çel me hy njerëzit edhe me ta cenue autoritetin e familjes. Përzirja e meshkujve dhe femrave po bëhet vllazën më të madhe. Saqë kjo ligjërat mund të duket edhe ekstreme. Te ata që janë fetar duket ekstreme. Pse? Sepse për po rrizja po fillon në shkollë. Vajzat me djem. Përpara në klasë e kemi pas vështirë me çën. Tash po ta ulin në bank aty. Vajzën me djal, djalin me vajzë. Pse t'i ja thej makullin kullin pak po thujnë? Për përsa po t'u të shikta s'po bashkohen ma vona? Na me muj i me nda pak klasen me klasë. Pastaj përzirja është në për spitale, në për universitete. përzirja është në për tregje, përzirja është në për punë. Faktikisht përzierja po për bëhet edhe në për shtëpijat e muslimanëve. Andaj Allahu xhalla shanuhu e ndalon përzierjen e burrave dhe të grave. Dhe thot Allahu xhalla shanuhu Për ato gratë të cilat përzihen me meshkuj të huaj dhe i ekspozojnë bukuritë e tyre, Thot, wa karna fi bujutikun, wa la të barrajnë të, barrejne, të Rene në shtëpi tuaja, dhe mos i shfaqë një bukurit tuaja, ashtu si që keni shfaqë në kohën e hershme në kohën e një Se në kohën e një rancës, ka qenë zakon, po dhe tashë ata qenë jahilijet një një e kanë zakon me i shfaqë pjesë e turpshme, apo pjesët që janë tërhjekse, si e, femrat po ashtu edhe meshkujt, po në veç anti femrat. Andaj, ajo femën që s'mund të ruhet për i përzirjes, dhe i shfa ato bukurit e saj, atëherë letërën në shtepi dhe të mos dalë fare nga shtepia e saj. Një prej shkacheve që që në imoralitet është dalja e femrave e zbuluar, dhe e vërteta në lidhje me zbulimin e shfaqja e atyre pjesëve mbulimin e të cilave e ka bërë farz Allahu të barek e bare vëtë Pra, cilat pjesë po i zbulojnë, ato të cilat ka urnu Allahu të barek e bare vëtë me i mbulue. Pas taj prej shkacheve tira është dalja e femrës nga shtëpia e zbukuruar, e parfymosur dhe me makijash. Edhe kjo i nëzit njerëzit që të shkojnë masaj. I nëzit njerëzit që të marrin aromen e saj që të shikojnë bukurinë e saj, që të shikojnë pjesët e trupit të saj e kështu me radh, e kështu me radh. Nga shkaqet të tjera që çojnë në imoralitet, zina është të veçuarit me femër të huaj, dhe thotë vetëm dy persona bashk pa qenë i treti në mesin e tyre. Dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam na tregon se kjo është ndaluar dhe thotë Nuk i lejohet burrit musliman të veqohet me grua në huaj përveç me prezencen e një familjarit të saj. Dhe sot, këtë dispozit e Allahot, këtë legjë Allahot po shkilet haptas, dhe sot e shohim se si vetë në ambulanta po në klinik mjeku me pacienten e tijë e shohim se si mjekun në ordinancën private punësan vetëm infermiere, thu se këtu nuk ka asë një djallë që ka kry shkollën për infermierë. Pas e shohim qartë se si drejtori veqohet në zyren e ti me sekretaren, apo me mësuse, apo me arsimtare. Pas e shohim qartë se si veqohet në për laboratore të ndryshme profesori universitarë me në për me nëzansën e ti. Vlazen është një figur publike, doktor i shkencës, e kishtë lanë një vajzë prizerenit me upla, kur pa diplomuën shkencat matematikore natyrore. Si shtë regon kjo motër muslimane, ka qene shkelqyshme, dhe kur arrinë fund me përfundue studimet, një figur publike që tash, i thëtë, du të me orëthët në kabinetat atjen laborator, se shkencat matematiko matematikore natyrore, normal se kanë të bojnë me këto laboratorët edhe kur hyn brenda ja mbyll derën. Edhe kur e mbyll derën, kërkan ato çka kërkan burri prej gruas. I tha to profesor i nderuar, thotë ne mundem me çan vajza jote. Tha s'ka lidhje. Tha ta peshë krejt, thë, këto që po kalojn këtu kanë hy. Ai sikur kafsh kish bozin nanat laborator. Veç pleshnia po i vjen kesh tash, alhamdulillah. Edhe e ngre derën edhe e mbyll derën edhe i thot kur në jetën time s'kam me diplomu thot, e ato thot s'kam me bëhat haram e thot edhe unë sa të jam derisa të vdes ti këtu kur s'kam me diplomu tash kjo vajz jo as kjo grua jo as ta afrohet pas tave kur s'ka diplomu edhe ky profesori po i afrohet pleshnis por i poshtruar edhe i nënshmuar edhe atje ku është nat rrafshin e tij pastaj vllazën me pas kujdes se po ja dha mundsinë edhe taksistave Në u vetmue me pasagjere. E merr prej këtu e çon në aeroport, e merr prej këtu e çon në lindja apo në prendim të venit apo e çon në Maqedoni apo në Shqipni. Po për nevojë kam, për nevojë do të më shku vetëm ato ose dikush i familjes. Pastaj tash mi bollë zotni, shumë kush ka bollë shërbëtore në shtëpi. Edhe gruaja në punë, burri në punë, burri po kthehet pak më herët. Me pak po, po pak shpina Edhe po vetë muat me shërpujës e ne vetë me shërptoren. E kërë në zenë gruja, thët, jo, këthjo me një edhe kjo po ka shumë punë e disa gra kështu vet po i fusin burrat në zinë. E pastaj çka u bë u presh familja, rri vet. Po spomojnë edhe punën dhe shtëpinë, e pi përparësi shtëpis motër muslimane. Allahu ka thonë mos parën shtëpi, pastaj nëse mundesh jashtë duke i plotsuar ato kushtet, mundesh edhe më pas taj me u punsua. Pastaj po shohim edhe organet e rendit. Në patrull, një, polic, një policë me një police, tet orë gjatë natës për rëna të në kërë. Që bojnë këta, mos për bojnë dhekër Allah o gjelëshanë hu. Po jo, s'kanë me bojnë dhekër valajnë. As kam ju shkumenja të Allahu. Po kam ju shkumenja momentin e parë, kur pakohen levizjet, komunikacioni, ata me hipak manena me kërë dhe me bo harame. Edhe kemi raste e që të regohen, i kanë zonë në flagrancë, runa zëtë. Pastaj, edhe në për institucionet tira me kolege dhe kolege, mbyllën mrena edhe mbyllën derën me qëllës. Qa po bëni? E kishim një punë shumë intenzive, shumë serioze dhe nuk dashtu me nga shqetsu paltë jo pe dim valla intensive dhe serioze shumë derisa keni krye haramin derisa keni bozina dhe ke hap derën masanena. pastaj prej shkaqeve që çon në imoralitet zina është për shëndetja dhënia e dorës grave të huaja të runa zot se këto nuk kemi mundësi fort me menaj çet na vet sepse nuk kemi në rregull o vllazën pes vakli musliman edhe Koran lexon edhe Axhenan e bën ato bon ato ju fol për dorë grave të huaja që fani për dore grave të huja fëni me veç familjareve se për sallallahu aleyhi sallam ka thonë të goditët dikush prej ush me një shufër hekuri në kokën e ti është ma mirë se sa ta prekë një femër e cila është ndaluar për te ma letë me të shumë me shufër të hekën në kokë edhe me ta përgja krytë që në emergjens ta qepin edhe krytë ma betin ja, dhe dhe a mu me prek dorën apo trupin e femë nësë hujë kjo është me arant. Në popullin tonë kjo bëhet lehtë. Në emër kulturës së civilizimit të integrimit. Po ata që po thirrin integrimin kulturën, civilizim, evropian nuk të përshëndesin me dorë. Jo, jo vetëm kështu të përshëndet ose me kokë dhe të hap dorën kërkush mëre? Jo pse e kanë për shkak të fesë, po për shkak të papastërtisë, se unë prek me këtë dorë plan, prek atje, prek atje tash përshëndeti rreth njerëzit me dorë. Nuk e kanë ashtu. Andaj të keni kujdes vllazën. Pastaj prej shkaqeve që qojnë në imoralitet është ultimi i gruas vetëm, duke mos pas shoqëruar nga familja. E në hadithe të shumta ka ardhur se Resulullah sallallahu alajhi wasallam ka thonë nuk i lejohet gruas muslimane e cila beson Allahun dhe ditën e fundit që të udhtoj në largësi një ditë edhe një natë, përveç se duke pas shoqëruar nga familja e saj. Pastaj shkak tjetër është shikimi i materialeve me përmbajtje erotike, për pornografike. Ata që shikojnë revista, gazeta, ata që shikojnë televizionet me këta numra që i kanë të kodumë dhe po i paguajnë më shtrejt, e i boni Allahu hori i boni se dikush që pjaul shën edhe pjaul din ku na pjaul shën. E ata leta din se këta s'mund të ruhen pe zinas, sepse i ka mjetet stimuluese që të që shtyjnë me bon zinat. Pas taj vlazen prej shkacheve tira se s'kemi kohët gjitha t'i specifikojmë, është edhe dëgjimi i muzikës, pirja e alkoholit, të shëqruarit me njerës të pamoralshëm, skamja, varfnija e madhe i ka shty shumë vajza sa t'ju dërzohën shefave drejtarve tyne, dhe ato e bojnë kinse për një ka shatë të gojes, edhe pse ka mundë si njëra tira me i furnizu, po ato imanin jetë fort dhe t'lidhën e jo mirë me Allahun, lidhën me shefin e pastaj për shkak të varfënisë e shet edhe nderin moralin runa zot për këtyne rrugëve për këtyne shkaqeve të cilat na çojnë në imoralitet Allahu na ndihmoft edhe na forcoft edhe na ruajt nga ky gjunah i kapshëm nga ky mkat shkatrrues dhe denigrues Allahu i ruajt në veçanti të rrit edhe të rejat prej popullit ton dhe prej umetit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين. Nebijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Përstaj vlazen, është e arsyshme dhe është nevoj emergente që gjithë besimtarët, e nëveçanti të rritë, të pajisen me literatur islame. Literatur e cila është një masë preventive për t'indaluar të rritë nga degenerimi, për të ndaluar të rit nga shkatërimi i moralit të tyre. Vllazën për shkak të mos njohurive fetare, shumë të rinj dhe të reja në rinin e hershme e kanë humb, e kanë humb nderin, e kanë humb moralin e tyre e pastaj është një thonje popullore, gabimet në rinit kushtojnë pleqëri. Pra këto gabime, këto lëshime, këto kikse që i kanë bonë moshën e rinis, po i paguajn tash në fazën e pjekuris apo edhe në fazën e pleqërisë. Sa e sa motra muslimane kanë me të pa martue. Ku është faji i tyre? Nuk është ku me ditë sa, po një herë ka bën një gabim. Kur klasën e 8 apo të 9 apo në vitin e parë apo të dytin. E pse ka ardhur tani te gabimi se baba dhe nana nuk i kanë dhënë literaturë, nuk i kanë dhënë material me i tregu çka është me hum derën moralin. Është e vërtetë se si na muslimanët nuk e lidhën këtë derën moralin tek organi gjinital sa i mund bëhet edhe pa dashje, aksidentalisht e kështu me radhë, po të shumë të në rasteve, motrat, muslimane, po gabojnë bojnë njëherë pa dëshirë, e pas taj për vazhdojnë me dëshirë, e pas taj kur po dojnë me martu, po thoi njëherë njëtë këmë gabua. buë. E në në kemi aty barometrë me matë sa herë ke gabue, edhe po mesin, sa të edhe të reja po mbesin, edhe ju djemë të ri, mos rëni kështu në qefë se po që shumë, se edhe ju nëse e bëni që gabim, nuk do atë mi u martu me femnat ndërshme. Se është farë hapë një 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 e, një shlogan, një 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 shlagan, është me qëjtë një parullë kësë popullë, për djallin sa problem, se a mund i ban balë, a mo për vajza problem, jo balë i ban edhe vajza në është alë ma shumë se djali, por morali është moral, dhe në peshore në islamit, haram bën djali, haram bë vajza, dhe s'ka njoni për parësi prej tjetërit. E këtu të e për i shohëm burrat për djemë të vetë, Thot ka dalë dhe u tek nej, të ushtit e kënej, po të ashtë të ka vendosë mu bo po seriozë. Të thot, po e lip një vaj seriozë për një djallë që ka brejë dhe po është e naltë. Edhe ka bo harame. Andaj, nëse dini kësi rastesh, këto nëse s'jen publike, mos i publikan. Nëse jen publike, do të me thonë nuk bënë me adhon vajzë në ati djallë. Pse? Se sa plaka ta i përdori ka pas në Austrije, në Gjermonije, në Zvicërë, ta djone. Vesh me plaka këta këshin pas ne e këta Andaj, këta nuk e meritojnë të marri këtë vajzat në dërshme. E qysh do të më ja bë. Qysh thot populli ë harni për thes. Ai që ka pas në rini gabime, le të merrni vaji që ka pas në një gabime. Ai që qe ka qenë i rujtur, le të merrni ai që qe ka qenë i rujtur. Edhe kështu do të më qenë musliman. Me mat për të dyon njëjtë. Jo më diskriminuo femrat, pse janë femra e moshë këta këta sa gale. E kështu ja bojnë edhe nanat edhe baballart. Ja për dia dire, nuk ka gale vajzat i rujshëm. Ja valla rujtë dy palt se ta kthem, nëse djali t'ja ka bëu dikoj, edhe një djalë tjetër ka me ta bëu ty në familjen tënde. Allahu na ruaj prej këtyre gabime dhe prej këtyre harameve. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه الله